ti the me profesion je zhyc, apo? Po, zhyc jam. E pse bash në Finland po duhet viza? Se në Finlandë kom gjetë një shoqatë zhycve atje dhe më kanë ftu, se ka shumë liqene. Allah i le qysh mundoj me nejt pa frymë, sa mund është i me nejt pa frymë? 5 minuta e kam rekordin. Ja. Hajt, Çka hajt? rri pa frymë dhe. Që tash me nejt pa fryma? Që ta rreon e ta mati me shtoperi, që e vishtë të gjikë. Hajt, 1, 2, 3. Hajde në atë vicin shqiptari, amerikani, gjermani edhe marafini. Se dina? U konë shqiptari, A few moments later. Ja, Leotrim, dhe shprove, Leotrim, s'po mojshë me majtë frymën heq. Ti më shtine me kesh, o burr. Po më vje keq, po viza të refuzohet, Leotrim me. Para me ty me të shti me kesh dikush 50 metra në ujë, mos baj gare. Po shka me më shti me kesh në rujë, o burr. Që po të kujtohet që ky vici ja me Marokenin, për shembull. Jo, Leotrim, jo. Ditën e mirë.